Klubi Vllaznia në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit shtroi një iftar në shenjë respekti dhe mirënjohje për ekipin, miq, bashkëpunëtor dhe tifozë të skuadrës. Presidenti Alban Xhaferi falenderoi të pranishmit që morën pjesë dhe i ftoi në një lutje që Vllaznia të fitojë titullin kampion këtë vit. Dashur herë lejtorët Vllaznisë, stafi Vllaznisë, miq dashamirës, jam shumë i lumtur siç kemi bollë vit më përpara që po organizojmë këtë sofër iftarit në këtë muaj të mallnueshëm të Ramazanit. Ky muaj është muaj i solidaritetit, muaj i paqes, muaj i sakrificës. Unë duhet t'i uroj gjithë secilit, ata që kanë agjëruar dhe vetëm agjërim pranum, dhe Zoti ju dhon shëndet, marsi edhe paqe në familjet tuaja. Edhe një dua do ta bëjmë gjithë bashkë që Vllaznin të dalin kampion këtë vit. Gjatë iftarit, një prej trajnerëve të Akademisë Vllaznia, Ivo Shestani, i dhuroi familjes Xhaferi 2 piktura të punuara nga ana e tij që i dorëzoi drejtori i Akademisë Alban Hasani. Ivo Shestani, me gjithë matë artistat e Akademisë Vllaznia, gjithë veçan kasëm se Kone Lia është piktor dhe pikturat e tija janë jashtëzakonisht bukura dhe sot për këtë fest ka ba 2 dhurata për familjen Xhaferi, për nusën, për shortën, lirën dhe presidentin Alban. Gjatë iftarit të pranishmit shkëmbyen mesazhe solidariteti mes njëri tjetrit në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit.